Mungesa e infrastrukturës ka nxitur reagimin e banorëve të lagjes numër 14 të qytetit, e njohur si zona e Shkozetit, të cilët paraditën e sotme kanë zhvilluar një protestë. Në 30 vite vetmja gjë që kemi marrë janë premtimet, shprehen ata, duke shpjeguar se mungesa e ndriçimit të gazanëve të mbeturinave dhe rrugët e pasfaltuara janë probleme të përditshme të tyre. Banorët thonë se janë taksapagues të rregull dhe prej shumë vitesh nuk marrin asnjë shërbim. Shqetësimi jon është ne që kur kemi ardhur këtu gati 30 vjet Tu nuk ka vendor as I lloj njeriu, as e majta dhe as e djatha. Vetëm gjithmonë kur vinë zgjedhjet, thonë që do rregullojmë rrugën. Dhe deri tani nuk është bërë asgjë. Këtu s'ka as ndriçim në rrugët e lagjeve, vetëm kjo rruga kryesore. Rruga pa rregulluar, vetëm çaj I besojnë vetë njerëzit. Mbeturina, domethënë gati 2000 familje, janë vetëm dy kazanë. Domethënë që nga lagja lartë në ato stratë, ku është mbi kalimi, vini edhe në këtu edhe rrugës shkrej. Janë gjitha këto firma teja, vetëm se mbeturinat po të kalosh të kemë, s'kalon do të aty. Kështu që këtë problem asë njerë nuk është gjithur. Ky problem e ekziston çdo vit se kemi ngritur, sa e që kanë ardhur, thonë dojë regulojmë, dhe përfundimisht asë njerë nuk vjenë për të reguluar. Vetëm sa mashtrojnë, votojmë, ikin, kur vinë zgjedhjet e tjera. Po bëk se radhë mirë, po se bëk mbas 4 vjetës prapë. Kështu që, që të themi ne, ne s'kemi as gjendorë, me mundësi tona do në mbajmë, blejmë beturina, I hedhim rrugës që mbajmë, dhe I tani, kaqë. Paguim të gjitha taksat bashkisë, këtu, me thonë të drejtën, kur bjenë shina këtu, këtu skalohet vesh me pasqizme, se skalohet. Leqë, na kemi shumit së tu që delime morim ushqime gjana, Me pa rrugën të është fa që e zezër këtë gropa, edhe kjo pjesa këtu, është me gropa komplet. Tu kur ka lepë me makinë, tu tako makina e vogël, tako në tokë, rëzik me qasë të kartin e makinës. Në rëqimin e këty në legjeve këtu, na këtu se kimi fare, këtu është erësin. Kanë vu ca lamba këtu, hajt falim nërës për thamin për të lamba që kanë vu këtu, kurse këtu në rrugitës e tonë a fare. Kryesoria është që të na bëhet rruga, se na e dim që këtu rrugët në mjetë se këto sot I bëgush. Po kjo rrugë paktën 500 metra, 400 metra, sa me metra, 400, këtë mojët paktën. Që të shkëmë si njëzit dhe na, se imi taksa pagus. Po paguim regullisht dhe gjanë. Kur vinë me morë drita, ti morim paret. Kur vinë për ujtë, po ashtu, për gjelbrimin, po, për shdhe gjanë. Kur se kështu s'pyt kush për në fare. Kemi kaq vite që kemi artu, nuk ka farë ndryshimi, jemi taksa pagusit të regullt. Drita, ujtë, govje puna në kemi kaq vite, jetojnë si qatë kanë, si mos më keqë. Ska farë ndërshimi. Gjimon ku vinë koha vodave, vinë arogi qafë në bojnë gjitha, ku vinë puna, asi ndërshim nuk ka. Pre kaj vitesh. Vjenë shi gjithë rruga mushet në ujës, do vetëm qizme. E këshu, në të jabi zhjithë e kësaj punën, se ne I pagujmë gjithë dëtërim që shtetit, që kërkan shtetit, Po vjen puna si gjozë bëhat, nuk e di si do zgjerë këtë problem. Televizorët kanë gjithmonë kanë nejtë këtë problem, po ku vjen puna në shohemi një ndryshim. Kjo problematike, cila thellohet gjatë sezonit të shirave, shoqëron mbi 500 familje të kësaj zone, të cilat duken të lodhur nga premtimet zgjedhore, ndaj kërkojnë reagimin e menjëhershëm të bashkisë Durrës.